Sara, a gjëndesh në ciklet, në pozitë vështirë, në si e gjenë vetën me një të dashur dhe një isha të brënda? Si fillim nuk do doja të isha në vëndin e Bardit, së dyti. Sepse e di që është të ciklet, ka që është, e di që është të ciklet, është të ciklet. E dyta, këto biseda kanë qënë, për para se unë të shikja djalin që Endriku është bërë dhe e thash dhe pa më dëgjuar ai. Unë mendoj që Endriku ka ndryshuar shumë nga djalit cilin unë kam ndaluar së pari 9 vite më parë dhe mendoj që familia që ka krijuar e ka bërë këtë gjë. Kam pritur një Endrik ndjes, por po aq të papjekur sa e mendoja. Dhe si që thash dhe tek dhoma vetëm, po e them dhe këtu. Unë mendoj që jeta e Endriku nuk e ka bërë për gjatë këtyre viteve një njeri të keq dhe më ka provuar të kundërtën e gjërave që unë kam thënë aty dhe kjo nuk ka asgjë të keqe. Kam pritur një Endrik që ndoshta provokon, kam pritur një Endrik që ndoshta hedh një fjalë më shumë, kam pritur një Endrik që mund të japi një shikim të keq, por Endriku nuk ka bërë asnjë nga këto. Nuk dua t'i them të bardhës të zezë kot, të paktën deri tani. Ktu sigurisht që ne do dyshojmë këdo. Dhe si banor apo si lojtar, unë mund të pres gjithçka nga Endriku, por nëse është puna për personale, kam ndryshuar mendim, sepse kam qenë unë ajo e para, e cila Endriku mund ta konfirmoj, e mora më vete dhe i thash dua të tensionojmë situatën midis nesh, dhe çfarë ka kaluar, ka kaluar, më bëhet qefi që jeta të ka bërë njeriu që të ka bërë, dhe është më së drejtë për mua që të ndihem në siklet, kur më sillet, jo, më sillet, se ai ka ardhur për rrugtimin e vet këtu. Por kur hyn në derë një person me cilin nuk kam pasur dhe këtë mund ta konfirmoj dhe Endriku as edhe një takim të vetëm mbas ndarjes që ne kemi pasur. Kontakti i parë që ne kemi pasur ka qenë kur më ka dhënë dorën këtu. Okej. Okay. Endrik, do doja të pyesja vetëm në lidhje me një frazë që Sara përmendi në klip, thotë që nëse ai është i zgjuar nuk i intereson të më provokojë. A të bën kjo të mendosh në një gjë apo? Ishte ditën e parë kur je futur kjo deklaratë. Unë kam menduar ndoshta që do kishim një tjetër përqasje ndaj njëri tjetrit. Mendoj që historia jonë është mbyllur para 9 vjetësh dhe qëndron aty e mbyllur. Këndvështrimet janë gjithmonë të kundërta, normalisht besoj që edhe unë kam pjesën e lëndimit dhe ajo ka pjesën e lëndimit në këtë histori, por të dy kemi vazhduar jetën tonë në drejtime të kundërta, e shoh shumë të lumtur dhe më bëhet jashtëzakonisht shumë qefi që është e lumtur krah atij djalit të mrekullueshëm që ka në krah, dhe unë kam lumturinë dhe bekimin që Zoti më ka dhënë një partnere që e adhuroj dhe e dashuroj pa fund, por ngelet me kaq. Fjalët e tjera që janë thënë në klip para se unë të flisja me Sarën, nuk dua t'i komentoj sepse besoj se i zgjidhëm në momentin që folëm bashkë. E drejt. Okej, okay, dhe e kuptojmë. Bukurim. Po ju lëmë njëri tjetrin, do të kthehem tek ju pas pak. Mbyllim lidhjen me shtëpinë. Ndërkohë, në një postim në faqen zyrtare të Endrik Bebes, që me siguri është një person shumë i afërt që e menaxhon, ka patur një postim të këtyre ditëve, një reagim që thuaj që deklarata e Sarës, po, brenda shtëpisë që kanë qenë të fejuar, nuk është e vërtetë. E kam parë reagimin. Po, okay, diskutimi i Enrikut midis Sarës u mor vesh, edhe nuk është më me reagim. Me reagim është një tjetër. Që? Po sepse Sara ka deklaruar tani më që ka një lidhje që nuk e ka ndarë definitivisht jashtë. Duke komunikuar me Riolën. Po, me atë boksierin. Po, po unë mendova se, do më thonë, Endriku iku, po tani kemi hallin e tjetrit. Tani, nëse ka hyrë në shtëpi duke mos e ndarë një lidhje definitive, do të thotë që ka qenë gjysmë e lidhur apo se ka mbyllur një raport, ndërkohë që ka hapur një raport tjetër. Dhe unë këtu jam me fjalët e Riolës, e cila i sugjeroi që përpara se të hidhte hapa, apo përpara se të puthesha me Bardhin, duhet që ti kishte mbyll diskutimet që ka lënë jashtë. Apo s'ka problem?
Tani, me regull treshi ashtu i bie, si shtu ati, po... Në njerë s'ka dhe ko njeri, o ti se janë shumë, tani... Ti marrësh me radhë... Dakor, Gjani, unë për vete i qëndroj... I qëndroj gjithë që shumë herë më është ndeshme që një raport të mbyllet dhe pasaj të hapet një raport i ri. Se këshu nuk i hynë hak as një pale rjetë. Jo, tani, për të qënë, Sara ka thënë në dhomën e rëfimit që unë kam lënë diçka që, si me thënë, ishte pa qartë, por isha komplet e lirë për tjetuar eksperiencën time në brënda shtëpisë. Që nëse aty do paraqitej mundësia për diçka, meret e mirë qënë që lidhja që ishte pezull në nga jashtë nuk... Unë kam parë që si ishte një ndarje definitive. Do me thonë si janë ndarë. Ndryshë do ishte definitive. Shiko, unë nuk para jam ndarë, kështu që nuk di si bëhet në kështu rastesh, po... Kur të ndahen, do të them se si bëhet. Se këto janë diskutime që duam apo s'duam me do hapen serish brënda shtisë. Me siguri. Edhe unë tjetë jam kurios të mësoj më tepër, do më thonë se si ndërtojnë mardhënit njerëzit edhe të di që... Po mua më pëlqen qiltërsia, më pëlqen qiltërsia. Ajo është për t'u vlerësuar. Edhe hapja e zemës. Mënyra se si i tregon gjërat, ajo është për t'u lapdëruar, si kur t'ishim gjithashtu, do ishim... Kjo, sinqerisht, më bënd besoj që ajo realisht është shumë e qartë në raportin që po kryon, edhe shumë e qartë për atë që farë ka lënë jashtë, kështu që mendoj që do kemi rastin ta flasim edhe ta komentojmë atërë, kur edhe Sara vetë na e bëjmë më të qartë historinë, unë s'kam asë informacion lidhje me këtë, kështu që nuk do doja shpreja... Po, pra, se ja shpreu e Riolës të gjënë që... Ti s'kena i mirat për neshën, besajori. U se di faj që ka një ndeshje së villim. Por, më pëlqeu që Sara të pakte në raport me Endriku, foli në mënyrë pak më të qete dhe më fisnike, krasimisht me atë imponimin që ja shote e Bardhi, si në rastin kure pyte që a je shqetsuar që ke dhe eksin dhe Bardhin aty, edhe a është e sigur për Bardhin më shumë se për vetën e saj. Po, për mua e ka menagjuar mirë. E ka menagjuar mirë. Do shojnë dhe se do tjetë në gjëndje që ta menagjoj mirë edhe në ditë që do të vinë. Ndërko, për pak është ora 2 dhe si shtot ajo kënga, ora 2 e natës në moj, ka publicitetës.